Eta po shahojn, luje tigr e buglan. Shrek ma boc, e vend linjen teme, ku linda e ku urrita, ku e rrita këtë shtate të bukur, u të hongër të shpehongër. Se, vaj ka prit të thoft, ajo bës të thoft, ha? Si ku e ka bo bonglin sotin të kjerit. A ti në mësu në shqiptu mja bo për bori. Shrejk ma bot BMW-n 7-she, 10-she, 27-she. Beso bol mirë si se din këta si e kom lizing, po këta se mojnë dhe shko lizingi. Në nëjë që është e blje me njukja. Që e vishë me gjeshtë. Tit, tit, kata po shohet. Bo u shtil, ta ho zamën bo u shtil. Tibe me pakun zërë, s'kishe mujtë me bo këto. Ta po shohet. E ta një shati. Frit ma shpin teme, oj, njën, oj, njën, a kini qitë par lakni uri me hitha, bo të jatë. Oj, që ma jatë një kapritësë, delë mëjtë hongë dhe, a dëmë cari e konë tonë jetën tonë, vishë ki këshyur mi ka përsu i telat. Sa herë kena shprin prej tërfurin e si e prin. Shte e vatë. A po do një musafir më të? Oj, njën, oj, njën, që ku të ka orë, ku t'pjoni, oj, njën. A të pëse o zavrë, do të jemi ku jetan. Jemi në pri Gjermanijë, do. Ke mujtë jalo? Ka dole, mo, ka dole. Që shka ljove? Oj, mirë, mo, si në gërbet. Sko ma mirë ljullin të në onë, bat. A mujtë po ljove a vjeta? O, ja kam shki hund. Ba u shtjeles, bat, sko më po ljove. Sa ko mujtë rotu vitit. Shqyër, erdhen për shemi u zjeta juve mirë. A na ke pru pare? Pore? Po. A, marë, baba ljok. Qështë i kom rëndinës që tonë kulet, një shinshet, rake, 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 kiki! Hajtë, aposha, hajtë, aposha, ma kloqë, që qëtu më këta? Apo du fladit e qëtu? U fladit, ma kloqë, zemën. A të du fladit pak qëtu? Mu fladit, bashkë qëtu mu fladit. Po njënë se ki pru në i sanë. Qështë më i njënë që të kam pru, më i njënë. Në i tesha, në i kafe, Gjermonisë. Tesha të resh, kam i ki përësit e me kofet së Gjermonisë që shki shift, ti kom pru i njën krejt në zepi kam. Jali njën. Buklan a ki mujt? Ka dole, Buklan që shtë kam, e caken jo vlavjama. Buklan a mi ki pru përët e pushimit. Përët e pushimit? O, Buklan. O, që të në zepi kam Buklan rrej pa vëzvese. Buklan, e trenier ka ta mi ki pru? 2-3 porë trenirë, ka si mi patë përësit, edhe ato ti kom pru krejtë që të në kolje ti kom me veti. Take një avatë. Lo mirë se erë dhe vlo. Ma ma ki pru iPhone-in. iPhone-in? Po që në gjepë kom. E patika ta me ki pru? Edhe 2-3 porë patika në gjepë kom. Ak po që a me jetë. Love ja mi doftën. A një shko ka bërë qështu? Gjësh? Gjësh po bërë? Ku jënë përët, ku jënë kuferat, ku jënë senet që i ke prunë. Po, ku jënë? Po. Krejt në kulet i kam. Kulet? Krejt mi kanë zonë kuleta. I kanë zonë? Po, se ka dole veç më zguti. Mërë botë. Në knoqë e zemrën. Sire, sire, baba ljok, e sire një familje jeme, prej toshtit, s'ka nevoj njëri me pru as kufira, as muradno rrugës, as kërgjo, ja u kom pru ka një kartel 1-4. E shka është kja kartela 1-4? Qëtu 1-4 baba, mere qëtu një kartel, 1-4 njën e tuk zovë zama mëj njën, edhe 1-4 cfaj brudas, ja u kom pru qëtë kartel qëtu. Tash, a e di shka kini këtë kartel? Ja u kom mush me pare, ka ju goksën prej pare vësht. Plët! Plët pare i kini, edhe që tu... Ata një fshat një... Ata
posha hojnë. Kjo djali. Ata posha hojnë. Kjo djali. Kjo birë. E tash, me shto kartela. Unë jo kom shqip paret aty, ju shkoni ku dënin Kosovë, ndash në bankomatin zerni paret, ndash shkoni në për butika, ndash paguni shkat kini shqip, me shto kartela veç ishtini shëty. Edhe ju që po e shikoni këtë video ku dhe që jeni, mjaftoni ta shkarkoni aplikacionin One4 në telefonin të ujë që e keni papages, edhe mund t'i dërgoni para familjes nga e gjithë bota. Ska rëndësi ku jesh Gjermani, Zvicër, në krejt Evropë, në krejt botën, për vetëm 2 euro e 70 cent ja u dërgon familjes tonë me paret. Kur të vish në Kosovë, i merë kartelat 1-4, ja u vjep familjarve tuaj, kështu që ata mund t'i nxjerrin parat dhe t'bojnë pagesat në Kosovë, ku t'ja u don shpirti, ku t'ja u don zemra. S'ki nevoj mu ngarku me 100 kufira, me 200 kufira, jo ama prune këto. Dhe kështja u bjen kartelat, ata shkojnë për shift t'yne. Blejnë, shkadojnë, bojnë pagesa në Kosovë, edhe munën me nxjerr pare nga çdo bankomat. Mos harro, 1-4, ta gëzon familjen. Lesi ta gëzon familjen, gëzon edhe ti. U gëzova, pra si u pola. U këna zemra, pra si. A, u gëzut edhe jo. O, edhe jo e një gëzua. E, vlami, u. Isholla na vjen fërë. Isholla na vjen fërë që shtu. A, tu gëzova. A, po, që e rëndon. E, ta shemas. Me 1-4, kini mu gëzu, edhe ma shumë kini mu gëzu. O, zemra malë për kam ju, bo. Se se piva kafen, halo. Mirë të bëhtë. O, të bëhtë. A, mirë si u zeta, bre. O, mirë që ke bëhtë. Rruni kartelat në gjepë, rruni më si më si më si. Shashtë. Më knashtë. A, të platit që du? O, të gëzo, zemra. O, që të kom platit që du?